Në Tiranë banorë dhe veprimtarë promjedisit i kërkuan qeverisë të ndalojë ndërtimin e një grupi pallate shumë katëshe poshtë digës së liçenit artificial. Ata protestuan para kryeministrisë me parrulla ku ndërtimi i pallateve në parkun e liçenit artificial shkatron mjedisin dhe rrezikon vetë digën. Të njëjtat kërkesa ata ja drejtuan edhe bashkisë, e cila ka miratuar ato ndërtime pa u kujdesur për mjedisin dhe sigurinë e digës. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Veprimtarët e mjedisit protestuan edhe sot para kryeministrisë duke kërkuar ndalimin e ndërtimeve poshtë digës së liçenit artificial sepse sipas tyre ato shkelin ligjet e digave, mjedisit dhe të ndërtimtarisë. Ata mbanin në duar parulla ku kërkonin shtimin e parqeve dhe jo mbushjen me pallate të atyre që ekzistojnë ende. Park olimpik me pallate nuk ka. Parqe olimpike në të gjitha vendet që rrethojnë Shqipërinë nuk janë të rrethuara me pallate 20 katëshe. Apo me pallate 44 katëshe, siç do ndërtohen në pas. Ne duam që kryeministri të reagojë publikisht për këtë gjë. Ne e dimë shumë mirë që kryetari i Bashkisë Tiranës është ai që ka urdhëruar për të ndërtuar atje, ndërkohë që kryeministri bën sikur çoni nukun, por nuk ndalohet asnjë punim. Por për më shumë, që gjykata administrative është vendi që ka lejuar vazhdimin atyre punimeve. Ne do të vazhdojmë protestat tona. Por si shprehen dyshimet se firma ndërtuese kanë gati plane edhe më të gjera për ndërtimin e parkun e liçenit artificial, duke shkatruar të vetmen zonë të gjelbër të kryeqytetit shqiptar. Një proces gjyqësor është nisur kundër atyre ndërtimeve që bie në kundërshtim me ligjin për mbrojtjen e digave, e cila rrezikohet duke patur në nivelin e saj 5 pallate me 20 katë. Zero park, zero vota është nisma e qytetarëve për parkun, e cila do të zgjasi edhe pas zgjedhjeve. Ne do bëjmë një referendum për të mos lejuar asnjë ndërtim tek diga e liçenit artificial, por edhe të gjithë zona e liçenit artificial. Liçeni ka një hartë e cila sot është mbyllur, ka një kufi që nuk dihet sa i sakt është vendi që gjithë kanë ngryer nga pak dhe gjithmonë para zgjedhjeve kanë bërë të mundur për ta kafshuar sa më shumë. Do vi dita që nuk do ketë më liçen artificial, pas ndërtimeve të diga poshtë nuk do ekzistojë më liçenet. Protestës ju bashkuan banorët e Tiranës nga gjitha moshat. Herën e kaluar ata protestuan edhe para bashkisë së kryeqytetit, e cila i miratoi këto ndërtime pikërisht në vendin ku drejtuesit e saj premtuan se nuk do t'i lejonin ato asnjëherë. Projekti për ato pallate nën digën e liçenit u publikua 4 vjet më parë kur bashkinë e drejtonin socialistët dhe tashmë projekti u miratua kur e drejtojnë demokratët. Mjedisi është një temë kryesore në Shqipëri, jo aq për mbrojtjen e tij, se sa thjesht për konstatimin e dëmeve të pakthyeshme. Në kryeqytet jetojnë gati 1 milion banor, ndotja është e papërballueshme dhe çdo pllëm vend është mbushur me pallate. Pothuaj gjithë lulishtet, parqet dhe hapësirat më të vogla janë mbushur me ndërtesa shumë katëshe, madje edhe korridoret mes pallateve përsëri janë mbushur me të tjera pallate. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.